ndalemi më gjërësisht e këzhvillimet ekonomike, për ta njësru me njëherë me raportin e Fondacionit Heritage, më shumë detaje nga ky raport, por jo vetëm kaq, është bashkuar me mua në studio producentja ekzekutive për biznesin, a dy CNN, Aurora Sulçe. Mirë se rikthehesh në studio, Aurora. Faleminderit. E nisim me njëherë me raportin e me Fondacionit Heritage, ka patur një përkesim për Shqipërinë edhe në indeksin e këtij viti. Çka do të thotë kjo në vendin tonë, si përkthehet? Atëherë është Shqipëria renditet në vendin e 66 nga 178 vende të përfshira në këtë listë indeksit të Heritage Foundation. Është një indeks i cili publikohet çdo vit. Ne kemi një përgjegjësim krahasuar me vitin e kaluar me 1.7 pik, gjithsej kemi marrë këtë vit 65.2 pik. Ajo që na ka penalizuar në këtë renditje është problemi ende i pazgjedhur i pronave, i çështjeve të pronësisë, por edhe efektiviteti shumë i ulët i sistemit të gjyqësor. Shumë përpara nesh janë edhe vendet e rajoni, siç është kryesisht Serbia, Maqedonia e Veriut dhe Kosova. Padyshim është një raport i cili flet shumë për lirinë e tregut. Ka të flet shumë për gjendjen e të bërit biznes në Shqipëri dhe fakti që ne përkeqësohemi nuk është një lajm i mirë. Është një lajm i keq sepse është një mesazh i gabuar i cili u jepet investitorëve tuaj, por pasi flet për një situatë shumë të vështirë të të bërit biznes në Shqipëri. Është shumë shqetësuese që ne ende pas kaqë kaq vitesh për gati 3 dekadash ekonomi tregu dhe ndryshimit të sistemit në Shqipëri kemi probleme të tilla që mbeten pas zgjidhura. Dhe ndërkohë që vendet e tjera të rajonit, kryesisht Maqedonia e Veriut dhe Kosova, të cilat janë le të themi edhe konkurrentët tona në rajonin e Ballkanit për sa i përket thithjes investimeve të huaja, i kanë të zgjidhura këto problematika dhe tashmë konkurrojnë fort edhe me iniciativa shumë lehtësuese për investitorët e huaj, siç është subvencionimi për numër punëtorësh apo reduktimi në nivele minimale të gjitha burokracive administrative. Megjithatë në raport ajo çka bie në sy është fakti se problemet duket se janë po të njëjta, janë ato të mbartura ndër vite dhe ende të pazgjidhura. Kjo tregon që kaq e vështirë është për të zgjidhur? Sepse janë dy çështjet kryesore të paktën që na kanë penalizuar, çështja e pronave dhe efektiviteti i gjykatave. Për çështjen e pronave dimë gjithë që çdo fushatë zgjedhore premtohet nga të gjitha partitë politike dhe në 31 vite tashmë ka mbetur kjo çështje e pazgjidhur, sepse çështja e pronave, le të themi, është një çështje e cila mbart në vete dosje të forta korrupsioni, kryesisht për sa i përket pronave në Bregdet, aty ku është edhe niveli shumë i lartë i çmimit për metër katror. Nga ana tjetër, le të themi, kërkohet një reformë me thellë, kërkohen që në pjesët e tryezave të jenë të gjithë aktorët, kemi çështje të pazgjidhura për sa i përket edhe konflikteve me pronarët, kemi çështje të cilat janë aktualisht në Strasburg, janë kosto të cilat duhet paguhen nga buxheti i shtetit, edhe që edhe pse janë njohur prej tij janë fatura të cilat varten nga viti në vit. Pra, ajo që mungon është realisht një vullnet politik edhe jo vetëm një qeveri e cila mund të ketë një mandat caktuar 4 vjeçar, sepse çështja e zgjidhjes së pronave nuk shkon për te një mandati apo dy mandateve, a kërkon një vullnet politik dhe këtu nuk kupton një konsensus të gjerë që duhet nga të gjitha partitë politike për t'i dhënë zgjidhje njëre mirë kësaj gangrene. Them me gangrenë sepse është një çështje e cila penalizon shumë të bërit biznes në Shqipëri dhe nuk bëhet fjalë vetëm për bizneset shqiptare, me kapital shqiptar, cilat pjesa dërmuese e tyre, pjesa dërmuese e bizneseve shqiptare janë vogla ose deri diku të mesme, një numër shumë i vogël janë kompani të mëdha dhe përgjithsisht duke njohur terrenin shqiptar dhe lojtar të letemi këtje terreni apo marrëdhëniet se si funksionon administrata apo politika e kanë më të lehtë për të përshtatur kur vjen puna për investime afatgjata. Këtu bëhet fjalë për kompani të cilat janë brende ndërkombëtare që në momentin që vlerësojnë rajonin e Ballkanit si një rajon potencial dhe ky vlerësim është bërë edhe disa vite më parë nga kompani si Parmalat, Geox, Fiat, të cilët vlerësuan edhe Shqipërinë si një qendër për të vendosur filialet e tyre dhe përballë problematikave të tilla siç ishin pronat apo korrupsioni. Zgjodhën të investoni në Serbi apo në Maqedoninë e Veriut. Dhe në qoftë se partitë politike nuk bëhen të vetëdijshme që kjo është një gangren e cila duhet zgjidhur një herë për gjithmonë, ne do mbetemi një ekonomi e strukturuar keq dhe orientuar ndaj bizneseve të vogla dhe të mesme, ndërkohë që do të na mungojnë brende ndërkombëtare dhe ky raport i Heritage Foundation le të shërbejë si një kampanë alarmi, sepse nuk ka të bëjë vetëm me biznesat, ato ky indeks tregon shumë edhe mundësitë për të pasuruar të individëve, sepse prej gjendjes së biznesit më pas reflektohet në të ardhurat për fund të qytetarëve, në pagesat që ti bën. Edhe automatikisht ky indeks tregon që edhe mundësitë tona për të pasuruar si individ dhe si qytetar janë më të pakta këtë vit. Flasim pak për koncesione, do të ketë një dyfishim të pagesave nga buxheti për to. A do të përkthehet kjo në një kosto të tepruar ekstra në kushtet e një krize siç jemi ne?
Në fakt, koncesionet tashmë janë zhndruar në një barë për buxhetin e shtetit, edhe aq më tepër që kjo barë pritet që të rritet edhe në dy vitet e ardhshme, bazuar në vetë planet e qeverisë shqiptare të publikuar në programin afatmesëm buxhetor 2021-2023. Aktualisht ne kemi 13 kontrata koncesionare, kemi një vit të vështirë fiskal duke pasur parasysh jo vetëm goditjen nga tërmeti dhe pandeminë vitin e kaluar, por faktin që pandemia COVID-19 është ende e pranishme në ekonominë shqiptare dhe ende nuk dihet se sa do zgjasë dhe cili do të jetë impakti pasaj në sektor të caktuar të ekonomisë, të cilët janë edhe kontribuesit kryesor në buxhetin e shtetit me taksa dhe tatime, sepse duhet kuptojmë që pagesa e koncesioneve ka indikim direkt me faktin se sa të ardhurat mblidhen në buxhetin e shtetit. Ligjërisht ne nuk duhet të kaloj 5% të ardhurave tatimore të realizuara në një vit më parë dhe pagesat diku te 14.4 miliard lekë është planifikuara për 2021-shin brenda mbeten brenda këtij kufiri 3.7%, por nga ana tjetër duhet parë nëse nuk realizohet siç duhet plani të ardhurave, atë sigurisht mund të zhndrohet në një pengesë serioze. Por për te respektimit të kuadrit ligjor, ajo shqetësuese është që në rast se ai është një përdorim i duhur i paras publike në këtë moment të vështirë që këto lekë të shkojnë tek inceneratorët për shembull apo në disa projekte rrugësh të cilët edhe mund të prisnin, ndërkohë që mund të ketë disa çështje më prioritare, duke pasur parasysh goditjen shumë të madhe që pandemia ka dhënë tek bizneset për shembull. Mund të ishte një ndihmë direkte për sipërmarrje për të mbajtur në këmbë shumë biznese që rrezikojnë falimentin, siç mundin ato në sektorin e turizmit, sepse indirekt sektori i turizmit ka mbi 320 mijë të punësuar direkt dhe indirekt. Pra, bëhet fjalë gjithmonë për një prioritet që vendos qeveria në përdorimin e parasë publike, por kosto padyshim bëhet e konsiderueshme. Dhe këtu nuk përfshihet edhe vendimi që ka marrë qeveria në 24 dhjetor atë për monitorimin e transaksioneve në sektorin hidrokarbur, ka hyrë në fuqi 2 muaj me vonesë në fletore zyrtare e zbardhur dhe është debati tashmë që opozita e ka çuar në spa. Real këtë debat për koncesionet? Sigurisht është një debat real. Problemi është që duhet ta kuptojmë që edhe opozita që lufton sot koncesionet, le të themi që ka një pjesë të fajit, sepse historia me koncesionet ka filluar që në kohën e qeverisë Berisha në mandatin e dytë dhe nuk nënkuptoi këtu vetëm koncesionet e dhënën energjetik që kanë një ndryshim nga partneritetet publike private të nënshkruara deri më tani, sepse ato i jepeshin privatit dhe ai realizonte investimin e vet pa një kosto buxhetore. Por kosto buxhetore kanë pasur 4 kontrata të mëdha që janë nënshkruar në fundin e mandatit qeverisë Berisha. Skanimi me kompaninë Rapiskan, i cili ende sot paguhet nga Ministria e Financave, është pikërisht le të themi një kontratë e lënë nga mandati i dytë i qeverisjes demokratike, ka qenë koncesioni markimit, kanë qenë pullat fiskale, pra janë disa kontrata koncesionare. Ajo që Rama bëri thjesht vazhdoi domethënë në këtë linjë. Problemi është që un personalisht nuk jam kundër partneritetit publik-privat si një formë për të realizuar një shërbim të caktuar kur qeveria nuk ka mundësi ta ofrojë. Kjo bëhet në të gjithë botën, bëhet në Turqi, bëhet në Franca, është një nga vendet e cila aplikon më shumë PPP-n. Edhe Banka Europiane e Investimeve është një nga institucionet financiare ndërkombëtare që monitoron dhe mbështet më fort, madje nxjerr raporte vjetore për sa i përket PPP-ve në të gjithë botën. Ajo që ne diskutojmë dhe është problematike sot është fakti mënyra e para si përzihen projektet, sepse bëhen pa një listë prioritetesh nga ana e qeverisë, por vjen një investitor dhe thotë unë dua këtë rrugë me këtë kosto, kam bërë vetë studim fizibiliteti dhe qeveria është gati t'i japi parat, të cilat shkojnë për tek një mandati të qeverisë dhe shkojnë në disa dekada që duhet t'i paguajmë ne apo fëmijët tanë. Pra, këtu është problemi si përzihen projektet, si financohen, si hartohen kontratat dhe si ndiqen. Dhe këtu ka qenë dhe unë e shoh se një problem që kanë pasur të gjitha qeveritë shqiptare. Do doja të ndalesha edhe tek një tjetër çështje, në fakt tek një zhvillim i ditës së sotme, kryeministri Rama foli për gjitha aeroportet që do të ndërtohen në vendin tonë, duke theksuar madje se do të ndihmojnë në zhvillimin e vendit por edhe rritjen e punësimit, por pse ka shumë aeroporte? Përpara se të më përgjigjesh, do doja të ndiqnim vet argumentin, arsyetimin e kryeministrit Rama teksa prezantoi vetëm pak çaste më parë edhe kompaninë fituese për ndërtimin e aeroportit të Vlorës. Nëse testimet e uljes avionëve që janë standard ndërkombëtar kanë filluar së fundmi dhe nëse aeroporti i ri ndërkombëtar i Kusit do t'i hap dyert përfundimisht duke tërhequr përfundimisht aty të gjitha makineritë dhe të gjithë punëtorët që janë të angazhuar për ndërtimin e tij brenda disa javësh, po kështu për aeroportin e Sarandës. Ministria në ditët në vijim, në javët në vijim,
do të publikoj garën ndërkombëtare për aeroportin e Sarandës. Ambicia është realizojmë vizionin e 4 aeroporteve ndërkombëtare dhe duhet të shfrytëzoj rastin për të thënë njerëzve që thonë ne s'kemi buk, ju bëni aeroport. Aeroportet janë fabrika buke. Aeroportet janë fabrika zhvillimi të masë ekonomike. Fabrika zhvillimi, ambicia është për 4 aeroporte ndërkombëtare dhe më pas ndalemi tek ai i Vlorës për cilën është pallur edhe sot kompania fituese. Si 6 do thosha, pse jo 6 aeroporte, pse jo 7? Është për si loj kungullësh kështu puna aeroporteve po. Le të shohim përtej shifrës. Padyshim që projekte të tilla gjigande i shërbejnë zhvillimit të një vendi, po flas teorikisht, sepse hapin vende pune. Por në momentin që realizohet, do duhet parë edhe se kush e realizon investimin dhe kontrata se çfarë i ofrohet. Sepse në qoftë se do të rikthehemi historisë së aeroportit të Rinasit, tashmë të emërtuar e të emërtuar ndërkombëtar Nën Tereza, historia ka qenë pikërisht e tillë. Në atë kohë qeveria argumentoi ne nuk e bëjmë dot aeroportin, atë ishte një e konsideroi si një barrake që nuk e ndërtonte dot. U dha kompanisë huaj dhe i dha me një ekskluzivitet për mëse dy dekadash e cila penalizoi le të themi zhvillimin e transportit ajror në Shqipëri dhe detyroi gjithë shqiptarët që të paguajnë çmime shumë të shtrenjta për fluturimet ajrore. Ndërkohë që kishim një aeroport kuksi të dhuruar sepse ishte bërë me grantet Arabisë Saudite dhe që ne nuk e vendosim dot në funksion. A duhet një aeroport tjetër dhe a mund të jetë ai aeroporti i Vlorës? Sigurisht, duke qenë se është një pikë turistike, është një pikë e cila mund të shërbejë për të cilë turistët edhe për të zhvilluar qytetin e Vlorës dhe jugun e vendit. Problemi është që ka disa kushte. E para që kush do të udhëtojë? Në qoftë se do ta kesh aeroport me low cost, pra me kosto të ulët, nëse ti e garanton këtë gjë, sepse në Shkup sot ofron fluturime ajrore me kosto shumë të ulët dhe ndos që shumë shqiptar shkojnë deri në Shkup për të bërë fluturime drejt Vienës, drejt Londrës, sikur sa ndodhet edhe nga aeroporti i Prishtinës. Absolutisht për shkak të çmimeve të ulta. Pra, nëse në aeroportin e Vlorës do të realizohen të gjitha kushtet, dhe nuk kuptoj këtu jo vetëm mundësia ligjore për ta bërë këtë sepse i shtequr tashmë ekskluziviteti aeroport ndërkombëtar Nën Tereza për fluturimeve, por edhe kushteve teknike për ta realizuar që ty të ulen low cost, nëse do të bie dakord edhe me investitorin, sepse kjo është në finale një kontratë, është një marrëveshje financiare në fund të ditës. Atëherë po mund të jetë për të sjellë turist. Por për lëvizje të brëndshme e shoh pak të mundshme duke qenë se ne jemi 2.8 milion banor, të paktën bazuar në dhënat e instat për një janarin e këtij viti. Shqiptarët dihen mundësitë që i kanë, ne po zhvillojmë nga ana tjetër rrugët dhe na bie më shkurt që të ecim në transport rrugor se sa në transport ajror. Unë shpresoj që të bëhet aeroporti i Vlorës. Por për shumë aeroporte pastaj më duken ëndra përpara fushate ose le të themi optimizmi i tepruar për treguar që kemi sektor për zhvilluar, por nëse qeveria do të thojë mandat të tretë dhe vërtet do të fokusohet te transporti ajror si një prioritet i saj, unë do të thosha që ka vend për zhvilluar të tjera prioritete në bazë edhe të problemeve që na kanë nxjerr kriza. Gjithsesi duhet shohim se është thënë shpeshherë për aeroportin e Vlorës. Ka pasur edhe një anulim, ishim gati dhe me qeverinë turke. Edhe tani aty afër jemi, aty një konsorcium zviceran, turko-zviceran. Por gjithsesi e kanë fjalëshim shumë afër dhe u anullua. Kështu që unë nuk do të thosh akoma që jemi gati. Në shkruhet kontrata, të shohim kushtet, edhe pastaj le të themi, okay, u bë ky aeroporti edhe shumë mirë të analizojmë edhe pjesën e pikpamjeve financiare. Por sigurisht, në fund fundit çdo projekt që hidhet, aq tepër kur janë paratë kompanive tuaja, është një lajm shumë i mirë për ekonominë e vendit. Faleminderit për përcjelljen me kaq detaje të zhvillimeve kryesore nga ekonomia. Faleminderit ju Denisa.